dhe pytje ime parë është, Zoti Ministër, a e dini ju se një qen në Gjermani merë 176 euro në muaj, ndërkohë nëna ime me 50 vite punë në kooperativ merë 100 mijë lek të vjetra ose 10 mijë lek të reja. Si nëna, mora shembull nënën time, sepse si nëna ime janë me qindra, me mira pensionist, që kanë punuar në kooperativat bujqësore dhe marrin 10 mijë lek të reja. Ajo që unë du të di në shifra të thjeshta, me bugjetin e vitit 2025, sa do t'i shkoj pensioni, nënës time dhe shumë e shumë pensionist të tjerë në Shqipëri të kësaj kategorie. Pytë...